Një telefonatë e mbritur në salën operative të komisarit të policisë së Pukës, se në fshatin Dush rreth orës 21:15 të SNT-s ka vënë lëvizje policinë e shtetit. Sipas njoftimit bluvë të Shkodrës bëhet me dije se si një konflikt mes personash është regjistruar në yjen administrative të Luftçerretit në Pukë. Mëngjer, shërbimet e policisë pas vlerësimit të situatës dhe pas mbritjes në vendngjarje rreth orës 22:30 kanë konstatuar se pas një konflikti për motive dobta shtetasi Alfred Tusha, 37 vjeq, ka goditur me mjetët forta dhe mjetë prerës shtetasin 27 vjeqar me inicialet ZT. Ky shtetas ndodhet në ospitalin e Pukës, ku ka marrë mjekimin e dur dhe aktualisht ndodhet jashtë rezikut për jetën. Nga nga bluve, është bërë në kore kort, arestimi 27 vjeqarit i dyshuar si autori kse njarje, shtetasit Alfred Tusha, nga nga policisë, vazhdojnë veprimet për gjudurjale për shërimin e plot dhe dokumentimin e kse njarje.